Një reagim i vetëm ka mjaftuar që historia e Brikenës Selmani në Big Brother VIP Albania 5 të vihet sërish në pikëpyetje. Këngëtarja Barbana Dini, përmes një Instastory, ka lënë të kuptohet se versioni i dhënë nga Brikena për marrëdhënien e saj me Mateon nuk është i plotë. Pa dhënë shumë detaje, reagimi i saj ka ngritur dyshime mbi natyrën reale të njohjes mes tyre. Ndërkohë, Mateo Borri, i cili është futur në shtëpi si ish-partner, ka treguar një histori krejt tjetër. Komunikim të gjatë, takim personal dhe ndjenja nga ana e tij. Një rrëfim që nuk përputhet me deklaratat e Brikenës dhe që ka lënë publikun të paqartë. A bëhet fjalë për keqkuptim? Apo për një histori që nuk është treguar plotësisht? Publiku tashmë pret sqarime më të qarta, ndërsa çdo detaj i ri po ndiqet me vëmendje të madhe si brenda ashtu edhe jashtë shtëpisë së BBV 5.